pra duket sikur pavarësisht agresivitetit rus në Ukrainë pa uh, uh, varsish kësa një gjarje teje të rëndë për popullin Ukrajinas dhe jo vetëm, kjo ishte një bekim që i erdi uh, Europës dhe Natos për të shtrirë ka shpejt dhe ka fort? Absolutisht po, këto du të kishë në logoritë rusët, faktikisht, Sa? por ata uh, në, në logoritë e tyre gabuan dhe një farë mënyre i dha përendimi mundësi për, mund si për të gabuar, që në momentin që ata ndërhyrën në morën krimenë, nuk patë në një reagim përëndimi ku që di se që farë, Sarë. dhe më thënë. Pra nuk në gjalli dilemen e sigurisë në këto vendet e tjera, Finlandës, më di. Më pasë u bënë konfliktin në zonën e, e dënbasit. Për sëri, përëndimi u përpoqët, si do mos Europa të friksuar, pa nga luftat në, në teritorin e Europian, u përpoqën të akthej një konflikt e ngrirë me mendimin për ta zhjidhu me pas. Por edhe këtë që pasaj, e, ku pa mbush me sulmin dhe dhe sulmin dhe Ukrajinës e përmbysi komplet situatën. Në i farë mënyre, rusët nuk e prisnin këte, sepse përëndimi me mosaragimin në dy rase... Mendonin se mund të shpërëzonin më mirë po, mos marveshet e brëshme që kishtë e përëndimi në njëra... Analizat e tyre të inteligencës e tyre lënë shumë për dëshiruar, Nesak. dhe më tanë, lenë shumë për dëshiruar, po të gjikosh në aspektin e, një specializit lënë shumë për dëshiruar, sepse nuk i prashikuan të gjitha, nuk i prashikuan gjitha këto. Po të ashik Pra, reagimi i, i Suedis dhe e, apo veprimi për të antarësuar, kërkesa për të antarësuar e Suedis dhe Finlandës, nuk ishe e dëshiruar për tyre, por ishe e dëtyruar. Pra ishe pjesë, asaj që unë e quita dilema sigurisë.